Në 12 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, i zyrtarët të shtetit, deputetët e sportistëve kanë theksuar se gjeneratë e re duhet të çojë me vetëdijshmëri para ëndrrën e atyre që dhanë gjithçka për Kosovën. Ish-kryetari i parlamentit, akademik Nexhadasi, kërkon unitet për çështje madhore. Momentalisht është në festimin e 12 vjetorit. Dhe thënë sinqerisht, ne jemi mësu ma tepër me kukat dhe me kritiku. Po të kthehemi pak më mrapa. Situata që ka qenë, nuk jemi ndoshta të stërknaqur me atë që është arritur. Por sigurisht, qytetarët nuk duhet të jenë të zhgënjim me atë rrugë që kemi kalu dhe me hapat që për ndërmjerën. Prandaj urime të gjithëve. Kampionja botërore në judo, Melinda Kelmendi, flet për të arriturat e sportit kosovar e veçëras në judo. Kisha pas shumë dëshirë që gjitha lamit në Kosovë tjenë pa sukseshme sa është sporti i Kosovës. Me lonë më destinon është pëmduke që sporti është ambasadori ma i mirë i Kosovës. To e marë parasysh që kemi fitu medalje të ardhë në kampionat evropian, botëror dhe në lojra olimpike. Kështu që qështë ashtë më herët, kishme qenë shumë mirë nëse krejt punë në Kosovë ishë në konë që shënë sport. Mirë po prapë së prapë, nëse shikojmë Kosovën sotë dhe para 12 viteve, po mendoj që ka përparu mjaft, ka ecë mjaft, kështu që thjeshtë urime. Kosova shtetë është produkti i sakrificës për liri dhe rendit ndërkombëtar të bazuar mbi respektin për të drejtat e njeriut, duke u shprehur se 17 shkurtit 2008 shënoi realizimin e dëshirës së hershme për një Kosovë të lirë dhe të pavarur, tha Fatmir Xhepi, deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Të gjithë kemi pritur që megjithatë pas shpallës pavarësisë kemi një ecuri edhe një progres shumë më të madh se ndoshta që ka ndodhur. Prandaj jemi këtu me dëshirat të me shpresën më të madhe se s'paku tani me qeverin e re, me institucionin që i kemi kriju para pak ditësh, t'i japim një kohje krejt tjetër zhvillimit të vendit, progresit në gjitha fushat, si në arsim, si në ekonomi, si në diplomaci, në stabilitet, në drejtësi, në gjithçka. Por jemi aty ku i kemi një shans të madhe të historisë, sepse besoj që gjeneratat e kemi për obligim të kontribuojmë shumë më shumë se sa që kemi punuar brenda këtyre 12 viteve. Kosova si shtet i pavarur lindi nga sakrificat, mundi dhe mençuria e disa gjeneratave. Ajo u ngrit në këmbën nga gjaku i dëshmorëve dhe dhimbja e popullit i cili e pati në krah mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe të aliatëve tanë në NATO. Duhet t'i kujtojmë me pietet gjithë ata që kontribuan dhe me jetën e tyre e dëshmuan se e duan lirinë më shumë se çdo gjë tjetër. Kështu që kjo ditë na shërben edhe për të reflektuar që punët që bojmë, të bojmë ashtu si që duhet, mënyrë që vërtet të lartësojmë krejt atë punë që kemi bojmë deri sot, të madhrojmë dhe më shumë me veprën tonë, me punën tonë që bojmë. 17 shkurti i vitit 2008 shënon realizimin e dëshirës së hershme për një Kosovë të lirë të pavarur dhe të drejtë që respekton dinjitetin e qytetarëve të saj, që garanton barazinë, që synon mirëqenien dhe që është e hapur për marrëdhënie të mira e bashkëpunuese me të gjitha shtetet. Kënaqësi, do të thonë në kota rriturat të mëdha, po ka edhe sfida. Besoj që me këtë brez të ri tash, me këtë kota rritura, s'ka kthim mbrapa. Do të thonë rruga jonë është e garantuar. Sa më shumë që të jemi vigjilent, do ta kemi më të shpejt edhe integrimin evropian, do ta kemi edhe ushtrinë pjesë NATO-s, po do të jemi edhe shteti i pambarur edhe besoj që brezi që vjen do të ketë problemet që i kemi pas na. Në këto 12 vite rrugëtimi, jo të lehtë, Kosova ka shënuar hapa për para në procesin e shtetë ndërtimit demokratik, por ka pasur edhe ngjecje e probleme, thotë me Fail Macedonsi nga Lëvizja Vetëvendosje. Kosova, 12 vjetë pavarësi, nuk është aty ku duhet tjetë, është shtetë shumë i brishtë, me korupcion, me krim të organizum, në asnjë institucion ndërkombëtar pothuajse që disa vite nuk kemi mund të antarësohemi në Interpol dhe UNESCO, po edhe shumë institucione tjera. Tash e tutje do të përmirësohet duke menaxhuar në mënyrë transparente para qytetarëve të Kosovës duke dhënë llogari.